Shqipëria si vend strategjik për sigurinë, paqen dhe prosperitetin e rajonit është e vendosur që të arrisë rolin e saj në këtë drejtim, duke ngritur në nivele të reja edhe bashkëpunimin me të gjithë vendet e rajonit. Shqipëria mbështet krijimin e një zone të lirë tregtie mes vendeve të rajonit, pa viza, pa kufi, fizik apo jo fizik, dhe për këtë ajo do të kontribuoj konkretisht në përshpejtimin e të gjithë proceseve integruese. Epoka e globalizimit kërkon që të shtojmë përpjekjet për krijimin e një Ballkani ngushtësisht të integruar ekonomikisht. Kjo të dimonte për ta kthyer atë në një faktor të rëndësishëm, një zonë të rëndësishme për tregjet ndërkombëtare dhe për vetë pozicionin që ajo ka si urdhëse midis lindjes dhe perëndimit.